Në 9 vitet e shkuara, vetëvendosja është rritur shumë. Ajo tash është një forcë e madhe që synon të ndërtojë një Kosovë të drejtë, një Kosovë të zhvilluar, një Kosovë sociale. Lëvizja ka qenë opozita vetëm në mandatin e fundit të kuvendit me deputetët më aktiv gjatë kësaj legjislature. Me pushtetin e saj në komunën e Prishtinës, ka arritur të ndalojë krimin dhe ta zhvillojë kryeqytetin e Kosovës. Lëvizjes janë bashkuar profesionistët më të mirë të ekonomisë të financave, të bujqësisë e agrobiznesit, të zhvillimit industrial e teknologjisë, të shëndetësisë, të arsimit dhe shumë fushave të tjera të ekspertizës. Tash jemi edhe më energjik. Tash jemi edhe më kreativ. Tash jemi edhe më të fort. Tash Kosova ngrihet në këmbë me lëvizjen vetëvendosje.
Përshëndetje dhe mirë se ju gjejmë në Mitrovicë. Mitrovica e ka paguar më së shtrenjtë ndotjen dhe shkatrimin e industrisë. Por një gjë është e sigurt dhe e dim të gjithë. Nuk ka Kosovë të zhvilluar pa Mitrovicë të bashkuar. Tash, ftoj ta marr fjalën Shpend Ahmeti. Të nderuar qytetarë të Mitrovicës, mirë se ju gjejmë, ose prej anës tem, ma mirë më ju thonë, mirë se erdhët. E tha dhe Raimonda, dhe sahar që vim në Mitrovicë, kjo është ajo ndjenja që e kem, prindi em kishte lëviz për Mitrovicës në vitet e 70-a në Prishtinë, po gjithashtu se kur të pensionohet, kthehet këtu, se... Mitrovica e ka të vetën, por ka arë koha që t'i kthehemi Mitrovicës në përgjësi, jo krejt Kosova, po krejt kombi shqiptar. Kur po ju shënë në numër kast malë të në Mitrovicë, po e di që fitoria me te qërëshorë është e sigurt. Ashtu si e ndryshuam Prishtinën me 90 orë dhe 5 muaj pasaj ashtu me te qërëshorë, duhet të ndryshojmë Kosovën. Në vitin 1899, Sami Frashëri kishte shkru një vepër, Shqipëria shka qenë qështë dhe çdo të bëhet. Dhe ajo vepër është ndame në tri pjesë. Dhe kur e sheh atë libër dhe kur e lexon tani, është e çuditshme se si pas 115 viteve, ajo libër mund të vlej prapë. Edhe mund të ketë edhe titullin... Mund ta ketë titullin Kosova çka qenë ç'është dhe ç'do të bëhet, por mund ta ketë titullin edhe më mirë Mitrovica çka qenë ç'është dhe ç'do të bëhet. Sigur se 115 vite më parë ajo pjesa çka qenë, ju e dini të gjithë se jeni të Mitrovicës se çka ka qenë Mitrovica si qyteti më i zhvilluar industrial, si një qytet që e ka bërë dhe ka qenë motor i zhvillimit ekonomik të Kosovës, pra në një lavdit kalume, dhe kur kalojmë në pjesën e dytë, si që shkrunte atëherë edhe Sami Frashëri, në çfarë gjendje është sot. Në atë kohë thoshte që populli shqiptar është i poshnuar, është i robruar, dhe është tepër i varfër. Dhe këtë mund të themi jo vetëm për Mitrovicën, por mund të themi për krejtë Kosovën. Ne sot, posaçërisht në Mitrovicë, mund të themi se jemi të poshtruar, të robruar edhe tepër të varfër. Dhe kjo është realiteti që ne duhet ta kuptojmë në mënyrë që pastaj nesër shohim se ku duam të jemi. Dhe dua ta potencoj këtë sepse në atë libër thot taksadari thot shteti shkon edhe i lyp taksa të varfënve. Edhe thot të varfënit këta të zit me çka me pagu thot. Kur s'kan çka me pagu thot ja nisin me i shit lop të shtëpis, dhitë të shtëpisë deri te qeremidet. Thot, dhe kjo gjendje ka arë sot edhe në Mitrovicë se po vjen në krejtë Kosovën. Prandaj, prej asaj gjendje, prej ati kapitulli 2, ai kalon të ai treti, se thot, Shqipëria çdo të bëhet në këtë rast, Mitrovica çdo të bëhet në të ardhmen. Ka dhe është tepër me rëndësi që ta lexojmë atë mesazh, sepse ai mesazh i rilindasve duhet të përcillet edhe sot tek ne shqiptarët. Shqiptarët e vërtetë, ata ja cilët ja duan të mirën, nuk kanë dallime dhe nuk kanë darje mes vetit. Ne vetëm duhet të bëhemi bashk në mënyrë që t'i themi fund kësaj varfrie, në fund që t'i themi boll ma këtij poshtrimi
dhe në fund që ti themi boll mak ti robrimi. Mitrovica meriton më mirë, Kosova meriton më mirë, shqiptarët meritojnë shumë më mirë se kjo që e kemi sa. Tito. Na munëm i Prishtin me thonë, kush po mërzitët për Mitrovicin se na pun t'i kena mi në Prishtin. Por në fakt nuk mund të ketë Prishtin në gjendjet mirë edhe pa Mitrovica faqenë e bashkuar. Këto e kuptojnë të gjithë tashmë. Pa Mitrovicë të bashkuar nuk do të ketë as Kosovë të bashkuar. Pa Kosovë të bashkuar nuk do të ketë më vonë as bashkim kombëtar. Prandaj, dy rrugë kemi me te qërshorë. Njana është rruga e përsëritjes. Dhe këtë duhet të themi se nuk kemi që nevoj as me rajt vetë vetën, as me gënyu. Oshtë e qartë që njerëzit cilët që 6 vite na premtojnë, jo bashkimin e Mitrovicës, jo zhvillimin ekonomik, tash veç sa po shpenzojnë ma shumë para në reklama për me mbuluat gënjeshtërën e tyne ma bukur. Bile, bile, ju e dini se një kona na patën thonë Mitrovicë, ma mi u shkru Hajmalia, vend se shteti të jetë aty për qytetarët. Kjo është rruga e përsëritjes, kjo është rruga e së njëjtjes, kjo është rruga e poshtrimit, robrimit dhe varfris për cilin potencova dhe për cilin kemi fol shumë e shumë herë. Kjo është e qartë dhe dua ta potencoj sot. PDK-ja po bjen. Me 8 qershor. Dërsa nga ajo që kam po në Prishtinë, LDK-ja nuk është zgjidhja. Dhe kur pedim që njona po bjen e tjetra nuk është zgjidhja, atëherë dihet se cili është opcioni lëvizjave të vendosje. Me 8 qershor. Se sot jam më emocionuar se zakonisht, do t'ja jap rastin ma shumë tjerëve të flasin se unë se po nina ma shumë si mikë pritës. Por, me 8 qershor, më se leni për 5 minuta me nashku edhe 4 vjetë të tjera. Se 5 minuta është koha që ju duhet për me votu. Më shkoni vetë në vend votime. Merni edhe njerës të tjerë, sepse është te për me rëndësi. Në qofse dalin shumë njerëz me votu, atëherë është të sigur që fiton vetë vendosja. Ky është edhe rasti në Prishtinë. Na vetëm e kemi pritë se apo dalin 75.000 veta. Në 6 gjysë, kur e kemi marrë vesh që 75.000 veta kanë dalë me votu, e kemi ditë që shumica kanë votu për lëvizjen vetë vendosja. Kjo ka me qenë. Na pedim se ku ka qenë Mitrovica, na pedim se ku është sot Mitrovica, na pedim se ka duhet me shku Mitrovica. Vetëm rrugë që e ka Mitrovica është me lëvizjen vetëvendosje, me 8 qershor për ndryshimin, për bashkimin, për zhvillimin, për luftën kundër korrupsionit. Data 8 qershor, numri 35, emni subjektit lëvizja vetëvendosje, ditë më të mira po na presin. Faleminderit shumë Mitrovicë. Kam knatësin që në sken taftoj njërin prej kandidatve të listës të mrekullueshme të lëvizjeve të vendosje, një prej ekspertve më të njohur ndërkombëtar të telekomunikacionit, prej cilit kemi mësuar shumë të gjithë ne, kam derin që taftoj në sken profesor Ismet Hamitin. Është knasësi e madhe për mua
të ndodhem këtu para jush sot. Edhe ju them të drejtën, kur nuk e kisha imagjinuar se në këtë qytet që është edhe qyteti im, do të shfaqesha si kandidat për të garuar në ndonjë zgjedhje. Unë asnjëherë jetën time nuk e kam paramendu vetën se do të detyrohem që të merrem edhe me këtë punë, sepse puna ime që nga fillimi i karrierës time ka qenë krejtësisht profesionale. Unë jam inxhinier, inxhinier i telekomunikacionit. Dhe dhe këtë profesion e kam ushtrue që gati 5 dekada. Dhe tash, në këtë mosh, kom dalë tu para jush për të fitue, për të kërkuar votën tuaj e besimin tuaj për vetëvendosje. Natyrisht, besoj se ju të gjithë më besoni se këte nuk e kom për motive karriere, sepse me moshën që kam, nuk besoj se kam betë shumë për të ba në këtë jetë përveç për shkundo një herë në peshkim. Mirë po, ato që i dëgjut nga shpendi, janë motivet e vërteta pse unë sot jam para jush. Janë ato motive, ai hall, ajo breng, që më ka shty të dalë këtu para jush, edhe të kërkoj që të votoni vetëvendosjen. Unë e them këte, jo pa një piklim të madhë, sepse shpresat e gjithë juve, e të mijat, kanë qenë te për të mba në këto vitet e pas luftës, kurse zhgënimi është i të mërshëm. Është një zhgënim që asnjëni prej jush, përfshije dhe mua, nuk e kemi prit. Për këtë arsye, unë kam vendos që të baj një, si me thonë, hap, i cili është krejtësisht divergent e i kundërt me atë që kam bëjë deri tash. Edhe jo për t'ju premtue, se do të bëjmë këte, edhe atës edhe juve gjithë e dini që ato që premtohen, gjithë andej, janë pralla. Pralla për në në në. Po për t'ju thonë juve, se këta djem e vajza, këto bura e gra, në vetë vendosje, janë të guximshëm, janë të vendosën, janë të dishëm, që gjithkush të gjithë mundohen të na të gjithë mundohen të thojnë se pa, që ka janë ata kalja majtë, ku din ata me u dhe shtetë? Unë t'ju them për vetën time, unë jam bashkan gjitë me vetë vendosin që para kohës se sa të hynin në gara për vota, para se t'ishin këta në parti që garon për parlament. Dhe kam hy, sepse kam besu në parimet të cilat kjo lvizje
i sjell në jetën tonë kosovare edhe kombëtare. Kom besue sepse parimet e tyne nuk janë vetëm të tyne, janë parime të të gjithë patriotëve të këtij kombi, të këtij vendi, në tonë historinë e vetë. Edhe për këtë arsye, dhe për këtë arsye, jam sot para jush këto, sepse jam i sigurt se kjo është koha ja tash ja kur, o tash o kur. T'ju them edhe atyne që thojnë se vetëvendosja nuk ka kapacitet, nuk ka dije, nuk ka njerëz që do ta mund të udhëheqin këtë vend. Që një nga ata shumë modest, që gjysmën e këtij globi e ka shkel me kom për çështje të strategjisë telekomunikacionit. Është këtu personi që ka këshilluar me 50 qeveri të ndryshme, përfshi Kinën edhe Indin, vendet më të popullume të botës, që kam këshilluar në çështjet e telekomunikacionit. Do të jetë kënaqësi e ime e madhe që të ndihmoj lëvizjen e këtë nisëm të gjithë neve që ta qeverisë këtë vend si që duhet. Që ti thot, prandej ata që thojnë se në vendvendosje nuk ka dije, nuk ka njerëz, ju them se vendvendosja i ka të gjitha të mirat. I ka të gjitha ato që i duhen një vendi për të qeverisur mirë. E ka vendosmënin, e ka dijen, edhe ka ndershmërin. Prandaj, me ball hapun dal sot para jush këtu, edhe ju them, jo vetëm ju që keni arë, se s'kam asnjë dyshim që ju do të votoni për vetëvendosjen, edhe që do të dilni me 8 qershor, por do të sillni, siç tha edhe kryetari Ahmeti, do të sillni edhe shumë të tjerë. Tash është momenti. O tash, o ku. Dhe kom knaqësin që ta paralajmëroj para mas folësin tash, që është Faruk Mujka, më falni, që është po ashtu kandidat i Lvizjes vetëvendose. Të nderuar dhe të dashur bashkëqytetar, aktivist, antar, simpatizant të Lëvizjes Vetëvendosje. I nderuar kryeministri i Ardhshëm i Republikës së Kosovës Albin Kurti. Kryetari Komunës Prishtinës, Shpenda Ameti.
dhe deputet të arshëm të Kuvendit të Republikës së Kosovës, mirë se erdhët në Mitrovicën krenare dhe bujare, e cila gjithë kënd e mirë priti, ja hapi derën dhe zemrën, por e cila fatkesisht shumë shpesh u mashtru dhe u tradhtu. Mirë se vini në qytetin e durimit të skajshëm, por i cili kur keq përdoret, shëndrohet në erupcion shpërthys, me pasoja të pari parushme e të cilat në lëkurën e vetë i ka ndier edhe i shteti Jugoslavisë në vitin 1989, ku avangard dhe bartës i procesit të shembjes së sistemit komunist dhe inicuas të proceseve të tjera që quan në qlirimin e pastaj edhe shtetë ndërtimin të Kosovës, ishin minatorët e Trepqës, që atë shumë dhanë për këtë shtetë, por që atë shumë u nëpërkëmbën dhe u anashkaluan nga pushtetarët tonë. Nga qyteti, shembull i zhvillimit ekonomik dhe i mërqenjes sociale, u shëndrua në qytetin më të varfër në Kosovë dhe shkallën më të lartë të papunësisë në Kosovë. Nga qyteti i kulturës u shëndrua në qytet ku kultura përcillet vetëm në televizion. Nga qyteti i sportit u shëndrua në qytet pa fusha të sportit dhe ekipe kulminante. Nga qyteti më liberal u shëndrua në qytetin e ndarë. Pos këtyre, qeverisjet e deri tanishme na bindën edhe se nuk din, nuk dojnë, nuk guxojnë të shtrinë sovranitetin e plot në Kosovë. Nuk mund të jetojnë pa korrupsion, nuk mund të punojnë pa klientelizëm dhe nepotizëm. Na sollën gjykatën speciale shumë të dëmshme për Kosovën, futën serbin thellë në Kosovë në vend se ta qesin jashtë Kosove. Mirë po, fatmirësisht, pas çdo nate të erët, sa do e gjatë të jetë, vjen agimi dhe lind dielli. Në këtë rast, kjo është lëvizja vetëvendosje dhe qeverisja saj e bazuar në alternativën qeverisëse. Ka një rrugë se si mund të ngrihet në këmbë Mitrovica. Ajo është nëpërmjet planit të zhvillimit ekonomik dhe bashkimit të qytetit e kombit sipas lëvizjes vetëvendosje. Zhvillimi ekonomik në Mitrovicë bazohet pikë së pari në revitalizimin e Trepqës, me çrast do të ketë investime në modernizimin e minierave në shumë prej 300 milion erësh në 4 vitet e para të qeverisës së lëvizjes vetëvendosje. Synojmë prodhimin e 50.000 ton cink dhe 60.000 ton plumb në vit. Qeverisja lëvizjes vetëvendosje do të përqendrohet edhe në dzehtarinë, veçanërisht në metale me ngjyrë, metalurgjinë si dhe përpunimin e produkteve finale metalurgjike, produktet dhe teknologjitë e reja në zhvillimin e agropërpunimit, si dhe zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, të cilat mund të integrohen në zinxhirin e vlerës. Për këtë rrugë, normalisht nevojitet një kryeministër që e do vendin, ka guximin dhe kurajo për t'i bëllë balë kësaj padrejtësie që është instaluar në qytetin tonë. Ne besojmë se mund t'a rikthejmë punën dhe rregullin në Mitrovicë. Ne jemi dëshmuar dhe nuk zbrapsemi nga kjo punë. Ne jemi të përgatitur dhe të ditur për t'a zbatuar alternativën tonë qeverisë për realizimin e projektit të një shteti ku zbatohet ligji, ku ka zhvillim ekonomik në përmjet prodhimit vendor dhe ka mirëqenje solide sociale. Tani, vetëm presim aprovimin tuaj përmes votës suaj me 8 qershor.
Pra Mitrovica tash ka shpresë. Edhe shpresa ka emër, ajo është lëvizja vetëvendosje. Kjo shpresë ka edhe numër, numri 35. Të gjithë ju, së bashku me familjet e tuaja, të afërmit, fëmijët e tuaj dhe me të gjithë të njohurit tuaj, me 8 qershor të japim përgjegjen e merituar pushtetit aktual. Përgjegja është vetëm një, lëvizja vetëvendosje numër 35. Faleminderit shumë. Në vazhdim, fjalën ja dha deputetes Albulena Haxhiu. Faleminderit shumë. Të dashur e të nderuar qytetar, aktivist dhe kandidat të lëvizjes vetëvendosje. Mirë se po takohemi në Mitrovicë. Shteti së drejtës në alternativën e lëvizjes vetëvendosje ka rol qendror, pasi që pa shtet të së drejtës nuk ka as zhvillim ekonomik e as mirëqenje sociale. Qeverisja e vetëvendosjes, e cila po afrohet dita ditës, parashë rritje të buxhetit për sistemin e drejtësisë, pasi që ne jemi të interesuar të forcojmë sistemin e drejtësisë, e kjo duhet të reflektohet para së gjithasht dhe mbi të gjitha me ndarjen buxhetore. Ndarje të plotë të pushteteve, e cila garanton pavarësimin dhe funksionimin e mirëfillt të sistemit të drejtësisë. Fuqizim të prokurorisë e policisë. Me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje, prokuroria dhe policia do të jenë në shërbim të qytetarëve dhe të shtetit dhe jo në shërbim të pushtetit dhe të klaneve mafioze. Të dashur Mitrovicas, prokuroria do të garantoj zbatimin e ligjit dhe ruajtjen dhe garantimin e jetës dhe të gjitha të drejtave qytetare, njerëzore e politike, si dhe të drejtën demokratike për protest dhe organizim politik. Politikat e vetëvendosjes do të ndërtojnë një sistem ku mbrohen viktimat, e fajtorët dënohen dhe ku kontestet zgjidhen në mënyrë efikase, të pavarur dhe profesionale. Të dashur qytetar, me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje do të rritet besimi investitorëve të huaj duke luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin. Në këtë drejtim, vetëvendosje do të kërkojë aprovimin e ligjit për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Dhe zbatimin e këtij ligji pa kufizime për kohën, vendin dhe mënyrën e përfitimit të paligjshëm. Pra, ne do të jemi të pamëshirshëm ndaj atyre që e zhvatën pasurinë e vendit. Gjithashtu, vetëvendosje do të kërkojë aprovimin e ligjit antikorrupsion që krijon mekanizmat për hetimin e cilido procesi të prokurimit dhe zyrtarëve të administratës që kanë qenë të përfshirë në këto afera. Në fund të dashur qytetar të Mitrovicës, një ndër vendimet e dëmshme të kësaj qeverie në ikje ishte edhe amnistimi i kriminalëve serb. Por më duhet të them se me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje, ai ligj i cili kaloi me dhunë e me shumë presione do të kthehet mbrapsht, pasi që kriminalët
pasi që kriminelet nuk duhet falur, por duhet hetuar dhe dënuar për të gjitha krime që i kanë bërë. Të gjitha këto janë të mundura nëse ne, me 8 qershor, të gjithë bashk, i japim goditjen fillestare, por vendimtare, kësaj klasit të kalbur politike. Andaj tash është koha, tash është momenti që ta kthejmë drejtësi në vend dhe t'i mbrojmë qytetarët nga padrejtësitë e pushteteve. Vetëvendosje ka guximin, vullnetin, përkushtimin, dijen dhe ka alternativën. Vetëvendosje është subjekti, numëri është 35. Të dashur qytetar, tash po eftoj para jush aktivistin e shquar të lëvizjes vetëvendosje Glauko Njufca. Të dashur qytetar të Mitrovicës, të nderuar deputet të arshëm të Kuvendit të Republikës Kosovës, i nderuar i kryetari Prishtinës me rënjë nga Mitrovica, zoti Shpend Ahmeti, i nderuar i kryetari Lëvizjes Vetëvendosje dhe pas 8 qershorit edhe udhëheci qeverisë së tretë Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, jemi bashkuar këtu në Mitrovicën e Isa Boletinit të Ahmet Selacit e të Bislim Bajgorës. Në Mitrovicën e Shemsi Ahmetit e të Rustem Hysenit. Dhe jemi bërë bashkë këtu me një qëllim të qartë. Që ta lidhim besën e shqiptarit se do ta bashkojmë Mitrovicën, do ta bashkojmë Kosovën dhe mbar kombin shqiptar. Qeveritë e drejtashme e ndajtën Kosovën. Njëherë me decentralizim në kohën e Lutfi Hazirit e të Sadriferatit, pastaj me planin e Atisarit në koalicionin PDK-LDK, dhe tash së fundi për mes marveshjes me Serbin në kohën e Bajram Recepit e Hashim Thaçit. Partitë tjera e ndajtën Mitrovicën në dy komuna. Me lëvizjen vetëvendosje do ta kemi vetëm një komunë të Mitrovicës. Me lëvizjen vetëvendosje nuk do të ketë barikada të strukturave të Serbisë, sepse nuk do të ketë fare struktura të Serbisë në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje zotohet këtu për para jush dhe për para gjithë qytetarëve të Kosovës, që do t'i kthej në shtëpitë e tyre, që do t'i kthej në pronat e tyre, të gjithë shqiptarët cilët në mënyrë të padrejtë dhe me dhunë janë dëbuar nga tokat e tyre në veriun e Kosovës. Sepse me vetëvendosjen, jo vetëm në veriun e Kosovës, por në të gjithë vendin tonë, do të vi rendi, do të vi siguria dhe do të sundoj për gjithmonë ligji.
Mitrovica, deri sot çka kemi par, është se u coptua dhe u varfrua. Ne do t'ja sjellim Mitrovicës dhe të gjithë Kosovës të kundërtën, bashkimin dhe zhvillimin për cilin kemi nevojë. Lëvizja vetëvendosje. Në gjigantin e ardhshëm ekonomik, ashtu si që ishte dikur Trepça, do t'i hapë 8.000 vende të reja të punës, sepse nuk mund kur t'a lejojmë që Mitrovica t'jetoj mbi orë e mbi argjend dhe t'njëjtën kohë t'jetë qyteti më i varfër në Kosovë. Mitrovica dhe gjithë Kosova, nëse shikojmë nga aspekti i resurseve dhe pasurive tona, ne jemi një vend i zhvilluar. Do dojë të ishim vend i zhvilluar. Mitrovica ka pasuri të sajat në përmjet cilave do të mund të bëhej qyteti zhvilluar dhe t'i kthejë industrializimi. Dhe kjo gjendje e varfris e coptimit Mitrovicës do të merë fund njëherë për gjithmonë pas 8 qëshorit, sepse populli po qohet, shoqëria do të bashkohet dhe do t'ja jep besimin lëvizjes vetëvendosje për bashkimin e Mitrovicës, për shpëtimin dhe ngjalljen e Trepshës, për zhvillimin e Kosovës dhe për t'i dhënë njëherë për gjithmonë fund krimit të organizuar dhe korrupsionit në vendin tonë. Me lëvizjen vetëvendosje, shtetit Kosovës, kur edhe njëherë tjetër nuk do të mund të ndodhë që bandat kriminale t'ja djegin kufejt. Si që ndodhë me këto qeverite deri tashme, dyherë me radhë janë djegur kufejt e Kosovës prej bandave të financuara nga Serbia dhe nga Beogradi. Lëvizja vetëvendosje, zotohet këtu për para jush, që kërkush në Kosovë e më spaku në veri, nuk guxon të jetë mbi ligjin dhe nuk do të falet asnjë kriminal që i ka bërë dëm e Kosovës dhe zotohemi po ashtu që në Kosovë kur nuk do të jetë më kështu si deri sot, që të mos kapet, të mos ndiqet, të mos zbulohet vrasësit e bebe tonë më të mirë. Lëvizja vetëvendosje do t'i kapë vrasësit e Enver Zymberit. Dhe për këtë zotohemi për para jush. Për këtë arsye, që sot po ju them urime fitoria, miru pafshim në qeverin e arshmet vetëvendosjes, ku vetëvendosja do të qeverisë bashkë me popullin e Kosovës. Lista e kandidatëve të lëvizjes vetëvendosje është lista më e mirë prej të gjitha subjekteve. Kam kënaqësinë që për kësaj liste prezantoj 4 prej kandidatëve që do të jenë deputet të arshëm të Kuvendit të Kosovës. Mimoza Abrazhda. Mimoza Abrazhda, gjithë edukimin arsimor që nga shkolla fillore dhe e mesme dhe arsimi i lartë i ka kryer në Shqipëri. Rrjedh nga një familje e mesme me traditë patriotike dhe atë dashurie, që nga vitin 1994 merret me gazetari. Në vitin 2000 bashkë me familjen u vendos në Mitrovicë, që nga ky vit ka punuar redaktore në radio. Një kohë ka punuar në gazetën CBM, gjatë vitit 2012-2014 ka punuar në RTK. Dhe kësaj kohë ka qenë redaktore revistët
revistës Trepqa me Fat. Ftoj tani Faruk Mujka. Faruk Mujka është inxhinier i ndërtimtarisë, i punësuar në një kompani ndërtimore në Mitrovicë. Ishte nën kryetari i Partisë Ekologjike dhe kryetari i degës së saj në Mitrovicë. Aktualisht është kryetari i Komitetit për mbrojtje të midisit dhe planifikimit urban. Për tre mandate është antar i bordit të Federatës së Handbollit dhe pjesëmarrës në shumë kongrese ndërkombëtare që kanë rezultuar me pranimin e kësaj federate në Federatën Evropiane. Avdi Muzliukaj. Avdi Muzliukaj, shkollën fillore ka kryer në Shqipëll, kurse të mesmen drejtimi juridik në Mitrovicë. Fakultetin juridik e kreu në Universitetin e Prishtinës. Ka mbaruar master në drejtimin administrim publik. Është i certifikuar në prokurim publik. Një kohë ka punuar si zyrtar personeli në komunën e Mitrovicës, ndërsa gjatë vitit 2005, që nga vitit 2005, është në departamentin e prokurimit ku punon edhe sot. Ftoj Ismet Hamitin. Ismet Hamiti, studimet i mbaroi në Zagreb dhe ishte inxhinieri i parë shqiptar i telekomunikacionit. Ai vuri themelet e sistemit të telekomunikacionit në Kosovë. Ismet Hamiti ishte nismëtar i arsimit në fushën e telekomunikacionit tek ne dhe me punën e tij nga i vetmi inxhinier në PTT. Prej 20 vjet ka qenë ekspert i lartë në ITU. Për 5 vjet ishte koordinues i zhvillimit të telekomunikacionit për përmbi gjysmën e popullsisë së globit. Profesor Hamiti ishte përherë në shërbim të institucioneve tona dhe mbështetës i fuqishëm i Levizje Sonë për Liri dhe për këtë edhe ishte i burgosur nga regjimi sërb. A ishte nismetar dhe organizator i trajnimit të instruktorve për ndërlidhje në kundër zbulim të nevojave të UQK-s për shirë edhe sigurimin dhe financimin. Kontribues kryesor në ngritjen e sistemit të parë të komunikimit të TMK-s, koordinues i rifillimit të punës së PTK-s pas luftës dhe hartues i strategjisë së zhvillimit të saj, hartues i projektit të rjetit të parë mobil në Kosovë dhe autor i emrit të tij Vala. Ismet Hamiti është gjithmonë aty ku e kërkon interesi i Kosovës, prandaj ai është aktivist i lëvizjes vetvendosje. Tash, fjallën e ka, kryetari i levizjes vetëvendosje, Albin Kurti. Sikur profesor Ismet Hamiti, edhe unë jam inxhinier i telekomunikacionit. Po thom sikur e jo njësoj që t'jem edhe i sakt përveç se i vërtet. Kjo është më pas edhe një dëshmi më shumë që gjithë në aktivistat e vetëvendosjes nuk jemi në politikë për hirt politikës e për qef, po jemi për hirt të shoqërisë, të kombit edhe prizorit.
Na inxhinierat e telekomunikacionit nuk i kena qef shumë barierat, barrikadat. E kjo barrikada këtu në lumin Ibër, që thot shqiptari nuk kalon, me qeverisin e vetëvendosjes bëhet Serbia nuk kalon. Mitrovica i ka dhonë shumë ekonomi, kultur, histori Kosovës, mirë po nga qeverisit e pas luftës ka fitu veç se mos zhvillim, mjerim e korupcion. Me qeverin e vetëvendosjes kjo ndryshon me një herë dhe për gjithmonë. Trepça nuk është vetëm krenaria jonë për të kaluarën, por është edhe shansi ynë për të ardhmen. Shkatërimi i Jugosllavisë ka nisur në Trepçë e zhvillimi i Kosovës bëhet përmes Trepçës. Sot nuk mund të flasësh për Mitrovicën pa e menduar zhvillimin e Trepçës dhe nuk mund të flasësh për zhvillimin e Trepçës pa e menduar bashkimin e Mitrovicës. Lëvizja vetëvendosje e menon Trepçën, e menon Mitrovicën, e menon zhvillimin, e menon bashkimin. Pra, ata që duan të zhvillojnë Trepçën, mund të bashkojnë Mitrovicën. Vetëvendosja e ka edhe dijen, edhe vullnetin, edhe energjin, edhe guximin, edhe planin për t'i bërë të dyja. Edhe zhvillimin e Trepçës, edhe bashkimin e Mitrovicës. Të dashur qytetarë të Mitrovicës, Mitrovicën nuk mund të bashkojnë ata që nuk e dojnë Mitrovicën. Këto qeverisjet që i kemi pas prej pas lirimit dheri mësët, e kanë dashtë vetën edhe i kanë dashtë paret. Këta që i dojnë paret, e dojnë ndarjen. Veç ata që e dojnë Mitrovicën, e dojnë bashkimin. Qeveria Kosovës me ligjin për buxhetin e vitit 2014 i ka nda për Trepçën vetëm 1.7 milion euro. Ajo nuk don që ta zhvilloj Trepçën dhe ajo e lejon zhvillimin e kontrabandës dhe të krimit Mitrovicë. Nuk është qeveri e zhvillimit të legjshëm ekonomik të bazuar në prodhim, por ishte qeveri e tregtisë paligjshme që bazohet në importin enorm. Sot Mitrovica e ka nivelin më të lartë papunësisë në krejt Kosovën, 56%. Me vetëvendosjen e qeverisje, ne do të ndryshojmë këtë rrënjësisht. Sepse vetëvendosja në 4 vjetet e mandatit parë qeverisës do t'i ndaj 300 milion euro për Trepçën, me qenë se ne duam që t'i prodhojmë 50.000 ton zinc elektrolit në vit edhe 60.000 ton plomb. E dihet që një minator nën tokë, një vend pune prej minatorit nën tokë i hap 4 vendet punës mbi tokë në prodhim, në përpunim, në shitje, në financa e kështu me radhë. Pra, Trepça është edhe kushti, edhe mundësia për zhvillimin e mbarë të Kosovës e jo vetëm të Mitrovicës. Para disa vjetëve, kur mjekët po bënin protest në Prishtinë me mantelat bardhë, të nesërmën, më rastisi që të vinë Mitrovicë në një tubim me minator, edhe u ngrit një minator në tubim, e tha që ata mjekët në Prishtinë po thojnë që para 25 vjetëve i kanë pasur pagat më të mëdha se sa sot, po kjo ka ndodhë pse kena punu në Trepça. Pra, ky minator kishte shumë drejtë. Prodhimi industrial e rrit buxhetin dhe kjo përkthehet në mirëqenie edhe për sektorët e tjerë si arsimi e shëndetësia. Edhe arsimtarët, edhe mjekët, edhe invalidët e veteranët e luftës, edhe fëmijët, edhe të moshuarit, edhe të rrit, edhe bujqit, edhe zejtarët, i gjithë populli do të ketë kushte më të mira për jetesë atëherë kur Trepça do të punojë e do të funksionojë ashtu siç e don lëvizja vetëvendosje dhe ashtu siç e ka planin e saj në alternativën qeverisë së saj.
Në dy momente transishme të Kosovës në historinë tonë më tre, kur është qesh e kur ka pas gëzim në Prishtinë, është qajt edhe ka pas hedhrim Mitrovicës. Në vitin 1999 u çliriu Kosova, po u nda Mitrovica. Mitrovica e pagoi çmimin e çlirimit të Kosovës. Në vitin 2008 u shpall pavarësia, u dëgjën pikat kufitare në veri dhe u forcua kufiri në Ibër. Mitrovica nuk ja ka pas borç as kujt këtë ndarje e këtë mirim. Nëse ja kanë pas borç këtë politikanët e Prishtinës, le të paguajnë ata vetë. Mitrovica nuk i ka as kujt borç, po gjithna i kemi shumë borç Mitrovicës dhe ky borç ndaj Mitrovicës lahet me një qeverisje tre, me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje pas 8 qershorit. Si vjet shënohet 130 vjetori i urës në Mitrovicë. Edhe pak bëhen 3 vjet që kjo urë mbi Ibër është bllokuar nga 3 kamiona me dhe që formojnë barrikadën midis urës. Lëvizja vetëvendosje është subjekti ndryshe që do ta sjellë ndryshimin. Me zhvillim ekonomik, me sundim të ligjit, me barazi shoqërore, ura e Mitrovicës do të hapet e qyteti do të bashkohet. Qeveria në ikje ka lejuar që ura të bëhet mur. Qeveria e vetëvendosjes do t'i bëj edhe muret ura. Mitrovica në të kaluarën kur nuk i ka pasur më shumë se sa 10.000 serb. Kur? Si pas një regjistrimi ndërkombëtar të vitit 2012, më shumë se 2/3 e popullsisë në veri të Mitrovicës nuk ishin atje para vitit 1999. Në anën tjetër, janë dëbuar mbi 12.000 shqiptarë që prej vitit 99 në 2000, dhe ofër 4.000 shqiptarë që kanë mbetur atje janë edhe të varfër për shkak të papunësisë, por edhe të terrorizuar për shkak të strukturave të Serbisë. Qeveria e vetëvendosjes do ta ketë prioritet punësimin dhe sigurinë e shqiptarëve në veri të Ibrit për të gjithë ata dhe për secilin prej tyre. Bashkimin e Mitrovicës na nuk e duam kundër serbëve, por e duam për hir të vetes tonë, për hir të Kosovës e të kombit shqiptar. Ndarjen e Mitrovicës e la Miloševiqi dhe ne nuk mund të lejojmë që trashëgimia e tij të gjallërojë Kosovë. Qeveria e vetëvendosjes është ajo e cila nuk do të bëj kurrë për asnjë çmim pazare me strukturat e Serbisë dhe nuk do të toleroj kurrfar krimi as politik dhe as ekonomik, sepse ne duam që Kosova të jetë e bashkuar, Mitrovica të jetë e bashkuar, pa krim të strukturave të Serbisë, pa Serbinë brenda Kosovës e me një qeverisje të ndershme e cila e lufton edhe korrupsionin më të vogël. Po kjo nuk do të thotë që na i fusim në një thes edhe Serbinë edhe secilin serb. Në veri të Mitrovicës, në veri të Lumit Ibër në përgjithësi, ka serb që janë aty me dekadat e tëra dhe ata nuk përfitojnë për strukturave Serbisë. Ka serb që përfitojnë për strukturave Serbisë, po si janë pjesë e tyre. Ka serb që janë pjesë e strukturave Serbisë për arsim, kultur, art e kështu me radhë. Dhe ka serb të cilët janë në strukturat e sektorit sigurisë drejt për drejt të dirigjuar e finansuar nga Beogradi. Me këta serb që janë dikun 3-400, nuk ka kurfar kompromisi. Me qeverisin e vetëvendosjes, kallëzime penale, arrestime, gjykime dhe dënime. Vetëvendosja ka dëshmuar veten edhe si opozit parimore në kuvend, por edhe si pushtet i pakorruptushëm në qeverisjen Prishtinë. E vetmja komunë ku janë ndalur ndërtimet pa leje në Kosovë është Prishtina, sepse ajo është e vetmja komunë ku ka ndodhur ndryshimi. Në komunat tjera ka ndodhur ndërrimi i politikanit.
e jo ndryshimi i politikës si kur se ka ndodhur në Prishtinë. Prandaj, me 8 qershor duhet ta bëjmë edhe Mitrovicën Prishtinë që u shfituam atje me 10 orë. Tash jemi në muajin nëntor, ku diferenca po zvoglohet, ata po bien, ne po ngritemi, ata po zvoglohen, ne po rritemi, dhe me datën 8 qershor ne do t'i kalojmë e do t'i tej kalojmë ata për shkak se fitoria e lëvizjes vetëvendosje është e nevojshme, është e domosdoshme edhe është e pashmangshme. Të dashur qytetarë të Mitrovicës, vendimtare në këto zgjedhje do t'jenë ata që ende nuk kanë vendosur. E sondazhet tregojnë që ata janë diku 20% të elektoratit. Të pavendosurit përgjithsisht nuk janë indiferent dhe ata janë votues shumë inteligent që dijen të analizojnë. Prandaj unë uroj që gjithë ta të pavendosurit të vendosin vetë, ta votojnë vetë vendosjen, ta votojnë numrin 35 dhe kësisoj gjithë ne të bohemi bashkë për ndryshimin e madhë që i duhet Kosovës e që e donë populli Kosovës. Sistemi politik e institucional i një shteti hapet një herë në 4 vjetë për popullin. Në ditën e zgjedhjeve, kur jemi të barabart e trajtohemi njësoj. 4 vitet e tjera, ne nuk jemi të barabart para sistemit e ndajti dhe nuk trajtohemi njësoj. Dita e zgjedhjeve është dita e demokracis edhe dita e barazis. Ajo është dita kur nuk ka rëndësi se soj pasur je, nuk ka rëndësi çfarë preordhje ke, nuk ka rëndësi a je ri, a je moshuar, a je burr, a je gru. Vota është e barabartë, prandaj le ta shfrytëzojmë këtë ditë demokracie dhe barazie, le të votojmë për ndryshimin që të kemi demokraci për çdo ditë edhe gjatë 4 viteve të ardhshme e jo vetëm në ditën e zgjedhjeve. Po për këtë qëllim duhet që në ditën e zgjedhjeve ta bëjmë zgjedhjen e duhur, ta gjejmë zgjidhjen. Zgjidhja është para jush. Zgjidhja është vetvendosja. Zgjidhja janë kandidatët e shkëlqyer të lëvizjes vetëvendosje, njerëz të cilët nuk zbrapsin e nuk ndalen para asnjë krimi dhe njerëz të cilët do të punojnë me guxim, me ndershmëri, me patriotizëm dhe me përkushtim. Ne jemi bashkë në vetëvendosje që së bashku ta ndryshojmë Mitrovicën, ta bashkojmë Mitrovicën, ta zhvillojmë Mitrovicën, që ta ndryshojmë e ta përparojmë gjithë Kosovën. PDK-ja është problemi. LDK-ja nuk është ndryshimi. E kemi pa në kuvendin e Kosovës nga përvoja jonë në këto 3 vite. Sillën e pështillën e gjithë përfundojnë të thashë. LDK-ja nuk është ndryshimi sepse ajo ndryshimit jashton edhe një kë, e bën ndryshkimi. Na nuk kena nevoj për ndryshk, na nuk kena nevoj për ndryshkim, na kena nevoj për ndryshimin e vërtet, për ndryshimin që ka emrin vetëvendosje e numrin 35. Të dashur qytetarë të Mitrovicës, për dallim nga shtetet e zhvilluara demokratike ku kriminalet e vegjël lirohen në shkëmbim të informacioneve dhe dëshmive për kriminalet e mëdhej, në Kosovë ngjan dhe praktikohet e kundërta. Ai që është në majët korrupsionit i jep korruptuarit e tjerë të vegjël për fundi i tij vetëm edhe vetëm që ai të metet në liri. Qeveria e vetëvendosjes do ta luftojë mas shumti dhe mas pari korrupsionin e madh, e krimet e rënda, e jo rishfetin e imt.
sepse vetëm këtë mënyrë na do të arrim që ta vendosim drejtsinë, pra nga lart poshtë. Se korrupsion është edhe kur një arsimtar të cilët po i gjatë derdh vajza në dyrë të spitalit ja jep rojës 20 euro për me mujtë me shku ma shpej. Edhe është korrupsion, për na nuk do të merrem me këtë korrupsion. Na do të merrem me këta që i plaçketën, uzurpuan e vodhen milionat e buxhetit të pasurisë publike të Kosovës. Me këta nuk ka asnjë kompromis, asnjëherë, për asnjë çmim, për asnjë kusht. Duke i shitur lirë pasuritë e Kosovës, pushtetarët e Kosovës po e dëshmojnë që dhe vetë ata vetën e tyre e konsiderojnë e trajtojnë si hajna. Besojnë që e posedojnë buxhetin e pasuritë e Kosovës si hajnë i plaçkën e vetë të cilën e nxjerrë në treg më lirë se sa vlera e çmimi. Ju e dini që hajnin treg është gjithmonë në kësham pazarë. Prandaj në Kosovë nuk mund të ketë treg të lirë me gjithë këta uzurpatorë që shesin kaq lirë pronat e pasuritë e publikët. Vetëvendosja me drejtsinë shtetërore, me ekonominë prodhuese dhe me politikat sociale, pra me alternativën e saj qeverisë, mund të fitoj, duhet të fitoj dhe do të fitoj sepse fitoria e Mitrovicës, sepse fitoria e Kosovës, sepse fitoria e mbar kombit shqiptar nuk ka alternativë. Të dashur qytetarë të Mitrovicës, të nderuar të pranishëm, me datën 8 qershor, pra sot një javë, ju duhet të drejtojni masivisht kutive të votimit dhe në këtë mënyrë ta bëni e ta përbëni ndryshimin e madh i çënjevojitet Kosovës, gjithë qytetarëve të Kosovës dhe secilit qytetar të Kosovës. 8 qershori pra është dita jonë, sepse tash ka shpresë. Tash na jemi shpresa, tash ka shpres me lëviz, tash ka shpres me vendos vet, tash ka shpres me vet vendosjen, tash ka shpres me numrin 35. Faleminderit shumë e miru pofshim në aktivitete, tubime, takime, publike, të vogla, të mesme, e të mdha, anë mbonë Kosovës, në gjdo komunë, në gjdo fshat, në gjdo shtëpi, në çdo lagje, në çdo qytet, drejt fitores së madhe të vetëvendosjes, drejt fitores së madhe të Mitrovicës, drejt fitores së madhe të Kosovës, të Republikës, shoqërisë e të gjithë shqiptarisë. Faleminderit shumë e miropafshim. Në 9 vitet e shkuara, vetëvendosja është rritur shumë. Ajo tash është një forcë e madhe që synon të ndërtoj një Kosovë të drejtë, një Kosovë të zhvilluar, një Kosovë sociale. Lëvizja ka qenë opozita vetme në mandatin e fundit kuvendit me deputetet më aktiv gjatë kësaj legislature. Me pushtetin e saj në komunën e Prishtinës, ka rritur të ndaloj krimin dhe të zhvilloj kryqëtetin e Kosovës. Lëvizjes janë bashkuar profesionistët më të mirë të ekonomisë të financave, të bujqësisë e agrobiznesit, të zhvillimit të industrialit të teknologjisë, shëndetsisë, të arsimit dhe shumë fushave të tjera të ekspertizës. Tash jemi edhe më energjik, tash jemi edhe më kreativ, tash jemi edhe më të fort. Tash Kosova ngrihet në këmbë me lëvizjen vetëvendosje.